tuaja publike, zoti Haradinaj, nga lufta e tutje, me të vërtetë është një periudhë e gjatë kohore dhe ka shumë veprime që mund të shkoqiten. Unë do të përpiqem që ta marr nga ju momentin më të rëndë që e keni përjetuar, edhe momentin më krenar që e keni përjetuar. Përveç kush e vështirë që edhe këto janë konë zhvillime të rona, të gjitha, shumë të rona. Tash unë i shoh do, thot komandant filani, 3 javë luftë. Komandant kë, 2 javë luftë, në rregull, do 2 ditë. Shiqa, është shumë problem me i sqaru këto, ose 9 muaj luftë. Për mua është shumë problem me i sqaru, se unë ju tregova, Luani, për njërin e parë të familjes, në betejë, në luftë, jo dikun, e kom hu me 6 maj natën shtati, lutem. A është ky një nga momentet më të rënda, Po, zoti Haradinaj? shumë i ranë, shumë i vështirë, shumë i papërshkrueshëm, me hyti me vlla në luftë, e me vllazën tjesht, ata kanë qenë vllazën, të gjithë, që kanë qenë me mu, me të vra vllau, e me e marrë në shpinë, mos me e lon në dorë të armikut vllaun, me rreziku kryt tanë, jetën tane, e mos me lon trupin e vllau tane, me marrë në shpinë, me e kthye në territor tonin, e kjo ka ndodhur 6 maj 97. Ata kur më sheshin men mu plot që she komandanti i këtij togu, i ati, këti, ky, aj, kë, o burra, folni nër veti. Se për një datë, shpesh më japin edhe mua mendime. Se më konë komandanti, o, më fal, për UÇK, ka dale kur të folsh. Ka dal. Pesh nalo. Nuk është veç 24 marshi. 98 e lufta në Gllogjan, nuk është fakti se pas Jasharve janë Haradinajt, nuk jem na pas Jasharve. Me Jashart nuk krahasohet kërkush, ata janë, dhe s'ka tjerë. Ama kur folet për njeri në luftë, që ka bërë dikush gjatë luftës, para me rrini pak, qetësoj. Qetësoj se veç këqyre, 6 maj 97, edhe 16 prill 99. Veç të dy data lidhe ti, edhe atëherë din kush është secili në këtë punë. Që tu e merr vesh? Që qa 24 marshi 98, nuk ka qenë ditë e lehtë. Shamo dita e dytë, e frikshme, e tmerrshme ka qenë ajo ditë, që i rrethum në të gjitha anë, pej tokë dhe pej ajri, pej një arsenali. E di që ka ndodhë në Prekaz, që 3 javë ma vonë, që ndodhë në Likoshan, Qirez, aty me nonë, me fmi, me motër, me babë, me gru vllaut. Këto janë 24 mars 98. Pa nuk është 99, se do kujtojnë që ka nisë lufta me bombardime të natës. Jo, nuk është 99, është 24 mars 98. Vetëm merë 24 mars 98. Pe ati minuti, e derin që shoh 99, kur pa lëshu vendin e luftës, pa lëshu vend luftimin. Kur, hiç kur, pa i gjithë kohën, prej asaj dite, dhe në ditën që jo kryer lufta, të i najtë barë për balë, qëtnikut në 300 metra. Që ta jemi na, sa i përket UÇK-ës? Po sa kam qenë në politikë, si kom folë kështu sen se më ka armare. Unë jem të i dalë, edhe kom dejtë një të regu do dhe në politikë.